Pse është kaq e rëndësishme përmendja e emrit Zotit në momente të kyçe të jetës, në çdo ndryshim, në çdo ngjarje që ne kemi? Sepse ku përmendet Zoti është mirësia e tij e para, dhe e dyta ne largojmë nga vetja jon, si më thon atë, dedikimin e të qenit asaj që ne po i bëjmë gjërat, jo me emrin e Zotit të bëjmë çdo gjë. Pra, Fetebarek esmu rabbike dhil xhelal wal ikram, i bekuar është emri i Zotit. Pra kur përmendet emri i Zotit ka bekim. E para dhe e dyta, ne largojmë nga vetja jon haulin dhe kuven, fuqinë dhe forcën dhe suksesin se ne jemi bërësit e gjës. Jo. Pra kthehemi në origjinë. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Zoti ka krijuar ju dhe çdo gjë që bëni. Çdo gjë është prej Zotit. Atë përderisa çdo gjë është prej Zotit, atë pse mos themi bismillah? Pse mos themi pra me emrin e Zotit, me emrin e Allahut? Me emrin e Allahut, domethënë ti si kur përkërkon nëpërmjet kësaj fjalie bekimin e Zotit, pra qoftë e bekuar se me emrin e Zotit po bëhet. E bekuar qoftë se me emrin e Zotit po bëhet bismillah. Për këtë arsye në punë tek këqija nuk bëhet bismillah. Në punë të mira, në punë të ahiret bëhet bismillah.